Shtetet e Bashkuara të Amerikës garantojnë mbështetjen për zbatimin e reformës në drejtësi. Gjatë takimeve në Washington me kongresmenët Jim McGovern dhe Joe Courtney, kryeparlamentarit Meta ju bëjë qarë se SBA do të vijojë asistencë në fazën e ngritjes së institucioneve të reja, procesin e vettingut të gjyqtarëve dhe prokurorëve. Po ashtu, u deklarua mbështetja për funksionimin e byrosë kombëtare të hetimit dhe zyrës së prokurorit të posaçëm për antikorrupsionin. Gjithashtu, Meta është takuar edhe me zyrtarë të tjerë të lartë, me të cilët diskutojnë mbi mundësitë e rritjes së shkëmbimeve tregtare mes dy vendeve.